Sa herë akuzohet për mungesë etike e kulture, për padrejtësi, për klientelizëm dhe banorëve e bizneseve dhe për korrupsion, kryetari i Bashkisë Malësi e Madhe Tonin Marinaj reagon me këto përgjigje. Jam me diplomë universiteti shkëlqyer, zbatoj vetëm ligjin, nuk favorizoj asnjë me pazare personale e nuk bëj korrupsion. Që i Madhi i Malësisë së Madhe është me diplomë universiteti të marrë me merit në Shkodër, tan zona e beson. Mbasi nuk mund të gënjej një ishitës tregtie Katundi, i diplomuar 23 vite pas mbarimit të shkollës së mesme natën e 18 vite pas ndryshimit të sistemit, pasi PD emëroi drejtor të burimeve njerëzore në QSUT. Ndërsa lidhur me zbatimin e ligjit, klientelizmin dhe korrupsionin gjatë ushtrimit të detyrës si kryetar bashkie prej 5 vitesh, përgjigjet i jep raporti i KLSH bërë në këtë bashki për periudhën nga 1 janar 2018 deri më 30 mars 2020. Po përmendim fare pak fakte konkrete, nga patërdia financiare e pronësore që ka urdhëruar, lejuar e ka fshehur kryebashkiaku Tonin Marinaj me çetën e tij nepotike partiake që ka punësuar në drejtimin e sektorëve të bashkisë e njësive administrative. Ka abuzime të rënda deri korrigjime e mungesë në veprimet mbyllëse të llogarive të vitit 2019, më e theksuar, llogaria 432 tatime taksa me vlerë 49.682.860 lekë të reja. Ka dhënë 6.611.726 lekë të reja, paga tepër për shefat e sektorëve dhe pas auditit të brendshëm, nuk i ka rikthyer në llogaria 423 debitor paga e shpërblime. Në llogari 468 debitor biznesin dhe bashkisë, me urdhër të kryetarit, nuk është mbledhur vlera 43.565.134 lekë të reja dhe kjo vlerë nuk është kontabilizuar, ndërsa në regjistra ka korrigjime e falsifikime shifrash. Vlera debitor, pagesa nuk përputhen, duke kaluar në favor të debitorëve. Në llogari 467 kreditor të ndryshëm, është bërë ndërhyrje abuzive në vlerë 135.352.723 lekë të reja, ku rezulton se kjo është llogari detyrime ndaj të tretëve dhe ka si kundërparti veprimin kontabël me debit tek llogari 486 shpenzime të ardhshme. Në këto pasqyra ka vlerën debitore 114.509.322 lekë të reja, veprim që ka zhdukur 20.843.401 lekë të reja, të pajustifikuara me dokumente sipas KLSH, këto quhen mashtrim vjedhje, të cilat auditueshi i Bashkisë Malësi e Madhe i ka fshehur me urdhër të titullarit. Në vitin 2018, me urdhër të kryetarit të bashkisë, janë cilësuar e nxjerrë jashtë përdorimit si mbetje pasuri të luajtshme me vlerë totale 18.412.062 lekë të reja, kur këto për afatin e blerje përdorimit 20% kohë nuk kanë qenë të amortizuara. Në llogari 466 kreditor për mjetje në ruajtje, me urdhër të kryetarit të bashkisë prej një viti 2019, nuk merren në dorëzim investimet e kryera në vlerën 35.768.687 lekë të reja për 25 objekte, duke humbur 4.962.799 lekë të reja. Kryetari i bashkisë nuk ka miratuar kërkesën e financë menaxhimit për mirë administrimin e pasurive aktive afatgjatë materiale e jo materiale, ku vetëm për vitin 2019 mungojnë detyrimet për këto kontrata: toka, troje, terrene, vlera 9.822.183 lekë të reja, pyje, dru, kullota, plantacione, vlera 15.388.760 lekë të reja, ndërtime konstruksione 755.176.177 lekë të reja, rrugë rrjete vepra ujore për 2.189.281.771 lekë, instalime teknike, makineri pajisje, vegla pune, vlera 26.974.187 lekë. Për këto, nuk ka asnjë dokument inventarizimi fizik, para e pas shpenzimit. Por ka dhe akrobaci të tjera të qëllimshme të bëra në regjistrat e llogarive të bashkisë, si për shembull, në llogari 213, rrugë vepra ujore, është kontabilizuar vlera 594.572 lekë të reja, që janë shpenzime të papaguara për supervizim punime e shkolla Abdyl Bajraktari, e cila duhej futur në llogari 212, ndërtime konstruksione. Në llogari 433, detyrime shteti, fatkeqësi natyrore, është futur vlera 2.460.677 lekë të reja, që është detyrimi papaguar për sigurimet shëndetësore të punonjësve të bashkisë, e cila duhej futur në llogari 436. Në llogari 42, detyrime ndaj personelit, në vlerën 15.687.975 lekë të reja, janë kontabilizuar detyrimet për pagat e papaguara të punonjësve, duke rezultuar devijim me mashtrim si vlerë financiare, pasi sipas KLSH, referuar listë pagesës së muajit dhjetor 2019, pagat e papaguara janë 13.737.187 lekë të reja dhe rezulton diferencë vjedhje 1.950.788
200 lekë të reja, paga fiktive tepër. Me urdhër të kryetarit të bashkisë në njësit Koplik, Qendër, Gruemir, Kastrat, Shkrele, Kelmend, 66 subjekte lejohen të ushtrojnë aktivitet biznesi pa paguar detyrimin e bashkisë e tatimeve ÇKB. Me urdhër të kryetarit të bashkisë, Drejtoria e Financë Menaxhimit të Ardhurave nuk mbledh borxhin tatimor për 11.420 subjekte fizike, juridike e familjare, i cili deri më 31 dhjetor 2019 ka arritur vlerën 113.743.328 lekë të reja. Me këto të dhëna, 211 subjekte fizik juridike me vlerë 26.652.289 lekë të reja për taksat e pasurisë, tokës, ndërtesës, hapësirave publike e tarifa vendore, ndërsa 11.209 familjar me vlerë 87.091.039 lekë të reja për taksë pasurie e tarifa vendore. Për dhënje me qira, pyë kullota, me urdhër të kryetarit të bashkisë, 12 kontrata nuk janë lidhur tek noteri, por në zyrën ekonomike të bashkisë për shkak se bizneset përfituese kanë detyrime financiare në bashki e tatime. Drejtoria e të ardhurave Bashkia Malsi e Madhe nuk ka regjistër të dhënash për detyrimet. Mbledhin agjent të tatimor, ndërsa financa e bashkisë nuk e di se sa të ardhura mblidhen në fakt. Por çfarë është bërë po bëhet me miliardat që nuk janë futur në arkën e bashkisë, por në xhepat e parisë së bashkisë dhe klientëve të kryetarit Tonin Marinaj, edhe dy fakte sipas KLSH-s. Për vitin 2018, në zbatim të planit vjetor të miratuar nga kryetari i bashkisë Tonin Marinaj, me shkresë numër 4188, datë 13 tetor 2017, janë realizuar 7 auditime në bashki ku janë konstatuar këto batërdi financiare që zbuloi KLSH, realizuar me vjedhje, korrupsion, fshehje të ardhurash, mospasqyrim në regjistrat kontabël e falsifikime të dhënash, por kryetari i bashkisë ka marrë vetëm 55 masa organizative, asnjë masë disiplinore e asnjë masë dëmshpërblimi për rikthim vjedhjesh. Për vitin 2019, në zbatim të planit vjetor të miratuar nga kryetari i bashkisë Tonin Marinaj, me shkresë numër 6488, datë 10 tetor 2018, janë planifikuar 7 auditime, janë bërë vetëm 5, të cilët kanë konstatuar abuzimet e shumta financiare, por kryetari i bashkisë ka marrë vetëm 27 masa organizative, asnjë masë shpërblim dëmi e asnjë masë administrative. Në vijim, cilët janë bizneset klienteliste të familjarëve të kryetarit të bashkisë, të vartësve të tij e shefave të tij të partisë në qarkë Tiranë, të cilët kanë përfituar miliona lekë me kontrata qiraje pasurore false, duke mos paguar taksa e duke falsifikuar regjistrat kontabël të bashkisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.